Atë kujtohet një kryetare freshi. Vite me fjet një vend u çote, një vend tjetër, i dilte gjumi, të shtëpia ku i pa dal gjumi, të pallati, të di gjë? Gjë. Se di? Ka qenë një goc. He! Ka qenë një goc. Goc! He, Bruno, e emnin? Nuk e di. Nuk e di. Hajta ndjekim i herë. E mallja, gjigandja, pa përsiqmja. Jo le zakon. Pari që më kohë në veshën e mbrëm në dark, që kishim një fest në këtë lokali që po përmëndja, kishim edhe Blendi Klosën, ministre. Sot në mëgjesën u zgjohet e shpia një shoqëstime që është në një palat me Sajmir Tahiri dhe në fakt me qa pash ishin rojt akoma poshtë kam dalë pak më herët. Dhe madje një ditë të teatri kombëtar, ktheva kokën dhe gjej kryetarin e bashkisë që ishte ulur në gjithë që ullet muzika dhe të gjithë të rinjë një zëri ja plasën dhe thonë të bëfsha gjeneratën. Një për të rinjë, Sajmirit e ka dalë probleme. Pra si me thonë Sajmirit e liroj vendin. Ja kanë uru, jo ashtu si që uron ti, se ti të uron me liber shpijet, po i kanë uru datë lindje një lezës. Me sa duket me që kanë marrë dhe që Sajmiri ka probleme, se mund të këtë qutu fjullesh edhe Sajmiri për datë lindje. Po kjo se ka hadhë Facebook se e di që Sajmiri ka probleme. Dikush tjetër i kishtë qutu fjullesh për datë lindje. Kush? Një që zakonisht i bënë gjërat me lekët e mamit. Edhe tu fëllë lullë me do krakje ble me lekët e mamit. E, Jon Veliej! I ka qurë Jon Lesës një tu flullë edhe Gjoni Stakrisin e... Jon Lesës. Mund ta kisha kaluar edhe vetëm me një falenderim të thjesht, por në këto kohë normalisht të turbull ta, pra është puna Sajmirit, pra ndaj është të turbull. Dhurata me të shmuar vlerësimi me i madhë është mirë njohja. Vlerësimi njerëzve me gjestet vogla, qytetare, qoftë në marrëdhënie pune apo në mënyrë rastësore, është karakteristik e rrallë ndër politikanët shqiptarë. Liderët shqiptarë i trajtojnë vartësit si pronë e karrierën e tyre e barazojnë me humorin e ditës. Të jesh qytetar është edhe të dish të sillesh dhe ti vlerësosh njerëzit që të rrethojnë e jo t'i ngresh në pjedestal vetëm kur të interesojnë. E kjo ka ndodhur nga të gjitha krahët politike në sa vite mbaj mend unë. Faleminderit Erionit, që na mundëson të imagjinojmë një mënyrë tjetër të të bërit politik. Është një mënyrë tjetër e të bërit politik. Është një mënyrë tjetër e të bërit politik. Jo Leza. Po kujtojtë se ka marri herë interviste Jo Leze për punë e kongresit, e pysja për ca gjana që ishin shkruar aty në liber, dhe që ajo kishte shku për t'i votu. Ta kujtojmë pak Jo Lezen, palat kongreseve, kongresi i PS-s. Kja është Jo Leza e famshme. Kja është Jo Leza e shumë e famshme. Kam pak punë. Tell me to suck it. Sorry. Take a machine. And this is not a pack. Një pytje shumë shkurte. Një pyetje shumë shkurtër. Pa tjetër, më thuaj. Ke drejt vote? Pa tjetër, po. Pa tjetër. Do votosh për çfarë e për çfarë? Ne votojmë këtu për antarët e Asamblesë së Partisë Socialiste, që kjo është e rëndësishme dhe është në bazë të qarqeve. Dhe do votoni edhe projekt statutin, apo jo? Pa tjetër. Pa tjetër. Dhe në projekt statut që thuhet, sa mandate zgjidhet kryetari? Në çfarë sensi sa mandate? Sa herë mund të zgjidhet? Sa herë mund të zgjidhet një kryetar? E keni te projekt statutit? E kemi në diskutime. Jo, jo, është shkruar, është për datë gjithve, ka lexuar sot gjithë. Ajo do votohet. Di gjati sa herë do sa mandate? Se më ka ardhur dhe shumë afër. Nuk e di domethënë. Është mundësia që të rizgjidhet 2 herë. Për sa herë? 4 vjet. Jo, s'është vërtet. Çdo 4 vjet mund të rizgjidhet. Po në rast se
është njësoj si shumë statut të tjera. Jo, po qofse fiton zgjedhjet dhe është kryeminist, a shtyhet dy mandate tjera? Edi Rama i dashur është lideri pa diskutueshëm i Partisë Socialiste. Absolutisht. Sa mandate pyeta? Nuk jo, unë po pyes sa mandate, unë po pyes për statutin e para dhe e dyta. Meqense do votosh asamblen e qarkut Tiranës. Dakor? Kisha një pyetje për kuriozitet. Kë do votosh nga ndroqi për në asamble? Digjë kush është përfaqësues? Ne kemi kandidat kryetarin tonë të forumit, i cili është një djalë i shkëlqyer që është shumë i angazhuar, është një personalitet në zonën e ndroqit dhe patjetër që jemi duke munduar që të mbledhim vota për po ashtu dhe i Petrelës është prapë kryetari i forumit. Kryetari i forumit. Kemi 20% të gjithë listave që janë. Ju do votoni ve kryetari i forumit. Kemi 20% të gjithë listave që janë. Ju do votoni vetëm për anëtarët e forumit, po për të tjerë, për të vjetrit? Dhe për të vjetrit po jemi kryesisht për të rinjt. Nuk do i votoni të vjetrit? Do i votojmë sepse duhet janë lista të përbashkëta. Pra, për sa veta do votosh, digjo? Për sa veta në çfarë sensi? Në asamble, për sa veta do votosh? Sa veta që duhet votohen për sa veta duhet votosh ti? Sa veta duhet përzgjedhësh ti për asamble? Unë tregova shumë e sjellshme që të ktheva përgjigje në fillim, nëse nuk e di as të dytën. Nuk do të tregoj ty të vërtetoj që e di apo nuk e di dhe besoj që. Më këtë testin e ke bërë me koti, ti ke bërë vetë. Ke bërë intervistë edhe me vajzën tënde dhe ndoshta mund të ishe më dashamirës. Unë jam shumë dashamirës, po të pyes. A di gjë për sa veta do votosh? Të uroj një ditë të këndshme. Faleminderit, nuk di gjë. Patjetër unë kam statutin e partisë. Me po do e lexosh, ke kohë. Mund të dalë një kohë. Juve nuk jeni në kompetencë për të marrë në pyetje dhe në provim. Pont pak të flejë e qojë pëgjajtin dhe.